Të përdiqmet më të mdha të sportit në Spanje kanë bërë fakt të kryer kalimin e Angel Di Marias nga Real i Madridi tek Paris Saint-Germain për 65 milion euro. Mëritja e Toni Kroos dhe së so fund mi e James Rodriguez në një farë mënyre e detyroj i Argentina të kërkonte tjetër skuadër, pas i vendi në formacion tek Madrilenët ishte shumë i vështirë. Mbetet gjithë se si që kjo transferim të zyrtarizohet në fillim të javës arshme me njëherë sa po klubi francesë, të shes lavecin dhe pastore në mënyrë që tjetë në regull me fair playin financiar. Mëngjarashi do të firmos një kontrat 5 vjeqare dhe do të fitoj 8 milion euro në sezon, dy fishin e asaj që fiton të kreali. Pas Morates dhe Kasemiros, Dimaria është lojtari i tret që largohet nga Reali Madridit.